Selamu alaikum. Nëse e kam rri imamin në uljen e fundit para selamit, a e kam rri gjumon? Jo. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men edara ke rak'aten min salatil gjuma, fe kad edara ke salat. Ai që e më rrin një rekat, në namazin e gjumas e kam rri gjumon. Pra për ta mirë gjumon duhet së paku një rekat. Pra së paku me arrit në rekatin e dit para se me mbaruan rukun. Nëse ngritet në rekatin e dit prej rukus, pra e më rrin në fund para selamit, lidhësh me to, amo ti e fal drekën e nuk e fal gjumon. Duhesh me fal drekën e jo gjumon. Për shkak se, kjo është e veçan për namazin e gjumos, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që e kam rrin një rekat, e kam rrin gjumon. Ndërsa nëse më rrin para rukus, atër e fal vetëm një rekat, pra e kem rrin gjumon. Ndërsa namazin me gjemot, e më rrin nëse e më rrin para selamit. Pa para selamit, nëse lidhesh me imamin, e vazhdo namazin, e kem rrin gjematin. Derisa është një hadith i pejgamberit Allahut, ai që niset namaz, dhe kur arrin, e kanë përfundu namazin, e fal vetë, tha i ka se vapët, si kur mu pas fal me gjemot. Për shkak se, ai është përpiq të më rrin gjematin. Ndërsa namazin e gjumos, ka specifike veçantë, që nëse e mërin një reqat, e mërin gjumon, nëse jo e fal drekën. Allahu, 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 Allah, Allah.